Gjatë fushatës që i bëri shtëpia e Lirisë dhe që e financoi vetë me milionat e vjedhura kur ishte drejtues në Ministrinë e Shëndetësisë, Bart Spahia premtoi se brenda muajit të parë në detyrë do t'i jepte fund problemeve mjedisore urbanistike të Shkodrës e do fillonte projektet social-ekonomike për banorët. Mandatin e fitoi më 6 mars, ndërsa detyrën e filloi më 1 prill 2022, por si për koincidencë me ditën e gënjeshtrave, sot pas 6 muajsh kryetar rezulton se premtimet e kaçurrelsit Aliut e ushtarit të Saliut kanë qenë krejt mashtrime për vota. Bart Spahia premtoi se do jepte bursa arsimi për nxënësit dhe studentët e familjeve të varfra, por nuk ka dhënë asnjë qendark, ndërkohë që ka financuar miliona për mobilimin e zyrës së tij e shpenzime për të çuar punonjësit në mitingjet e foltorës. Premtoi se brenda muajit të parë të detyrës për pensionistët në çdo blok të qytetit do krijonte mjedise qëndrimi Bar Cafe Lojra të financuara 50% nga bashkia, por nuk e bëri. Kryetari Bart Spahia premtoi se do zgjidhte përfundimisht gangrenën e mospastrimit të qytetit, duke i dhënë fund vjedhjes dhe korrupsionit me këtë shërbim. Në emër të foltores e Saliut, djali Aliut premtoi se brenda 3 muajve të parë të detyrës do niste projektin për furnizim 24 orë me ujë në krejt territorin e bashkisë Shkodër dhe rekonstruksionin e rrugëve e shkollave në zonat rurale. Por ja çfarë punësh ka bërë në këto 6 muaj kryebashkiaku Bart Spahia. Bllokoi tenderin e pastrimit dhe zgjati qëllimisht me 4 muaj krizën mjedisore të mbetjeve për t'i zgjatur kontratën e pastrimit të qytetit firmës së ish deputetit të PS-s Sadri Abazi, duke i dhënë 1 milion euro më tepër nga taksat e qytetarëve. I ka kërkuar entit rregullator të ujit dhe ministres Belinda Balluku dyfishimin e çmimit të ujit e tarifës së kanalizimeve për familjarët. Këshillit bashkiak Shkodër i ka kërkuar rritjen 50% të taksës së pastrimit, dyfishimin e taksës së tregut për shitësit e stacionuar dhe shitësit ambulant. Ka larguar nga puna 3 administrator njësie dhe 24 specialist antar të PD-s dhe i ka zëvendësuar me militantë LSI-se të dërguar me lista nga deputetët e foltores. E vetmja zgjidhje sociale që ka bërë Bart Spahia në këto 6 muaj kryetar është ndërtimi i një qendre strehimi 100 milion lek për 10 qenë ndatësak, e megjithatë Shkodra gëlon nga luku 1 qenë shëndatësak. Thuhet se djali Aliut ka nisur fushatën për të marrë mandatin e plot të kryetarit në zgjedhjet e vitit 2023, por nuk ka parti për ta kandiduar mbasi KQZ-ja nuk e njeh foltoren si parti demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.